Njohja Allahut të profetet. Kushti i parë i besimit është besimi në Allahun. Esenca e këtij besimi do të thotë ta njohësh Zotin e të cilin beson. Ti njohësh emra dhe cilësitë e tij, dhuntitë dhe mirësitë e tij, të panumërta mbi krijesat. Në mënyrë që kjo njohuri ta lëviz njeriu drejt punëve të mira, për kushtimit dhe devotshmërisë. Njohja Allahut të madhëruar të qënë drejt dashurisë ndaj ti, madhërimit, frikes për ti, shpresës dhe sinceritetit në adhurim, dhe mu këto paraqesin lumturinë e njeriut. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Të gjitha falëndrimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut të madhruar. Lavdia dhe bekimi i tij qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e tij në këtë botë. Të nderuar shikues, takohemi me emisionin e radhës nga emisionet ndiq udhëzimin e tyre. Kemi mbajtur 4 emisione më herët dhe në ato emisione të kaluara mendoj se deri diku e kemi sqaruar rëndësinë e mësimit të jetëve të pejgamberëve dhe rëndësinë e përmendjes kaq të shpeshtë të rasteve të ndryshme nga jeta e pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala në Kur'anin famëlart. Parashtrohet pyetja pse duhet të mësojmë dhe të studiojmë rastet e ndryshme nga jetët e profetëve të Allahut subhanahu wa taala. Qëllimi është që të ndjekim ata. Ashtu siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Fabi hudahu muqtadi." Do thënë me udhëzimin e tyre merr shembull, merr mësim nga udhëzimi i pejgamberëve profetëve të Allahut subhanahu wa taala që është përmendur në Kur'an. Prandaj në këtë emision dhe në disa emisione të ardhshme do të fokusohemi më tepër në thelbin e kësaj teme, pra ndiq udhëzimin e tyre. Thelbi dhe esenca është që ne të mundohemi të mësojmë dhe të përfitojmë nga rastet e ndryshme të jetëve të profetëve që janë përmendur në Kur'anin famëlar ose në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata që e dim sakt, në me thënë, nga jetet e tyre. Duke më njanuar këtu rastet, duke më njanuar, për shembol, pjesët e historisë që janë të përmendura në për librat e historisë kër flitet për profetet, mirë, për nuk janë të theksuara në Kur'an dhe në hadith, për janë marrë nga popujt e ndryshëm. Ato rastet do t'i lamë. Andaj ne do të fokusohemi në shembujt e profetëve të cilët Allahu subhanahu wa taala i ka përmendur në Kur'an ose në hadithe të sakta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra do të ndalemi dhe do të mundohemi që të nxjerrim mësime konkrete, udhëzime për ne nga fjalët, veprat, sjelljet e pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala. Pra ato 4 emisione më herët kanë qenë si një lloj hyrje e sqarimit të rëndësisë marrjes udhëzimit ose të udhëzuarit nga jetët e ndryshme të pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala. Tani do të shkojmë me raste konkrete, do të përmendim raste konkrete që duhet të kemi parasysh ne si besimtar për të ndriçuar rrugën tonë dhe për të siguruar udhëtimin tonë drejt Allahut subhanahu wa taala, duke marrë për shembull njerëzit më të mirë, më të zgjedhur të historisë njerëzore. Ata janë profetët e Allahut subhanahu wa taala. Një çështje specifike, themi karakteristike për profetët e Allahut subhanahu wa taala është deturia e tyre që kanë pas për Zotin, për Allahun. Dhe këtu nuk ka pikë dyshimi se njerëzit që më së shumti e kanë njohur Allahun
janë pejgamberët e Allahut. Subhanahu wa ta'ala. Do njohja e cilësive të Allahut, njohja e emrave të Allahut, dhe kjo njohuri, kjo dituri që e kanë pas profetet Allahut subhanahu wa ta'ala. Për Allahun është sekreti i cili ka ndikuar dhe ka mbi në zemrat e pejgamberëve të Allahut subhanahu wa ta'ala për kushtimin, devotshmërinë, sinqeritetin, vendosshmërinë në këtë rrugë. Në thonë, pejgamberët e Allahut subhanahu wa ta'ala nuk ka dyshim se janë njerëz që më së tepërmi dhe më së miri e kanë njoft Allahun, krijuesin. Dhe kjo njohuri është ajo që i ka bërë profetët kaq të dalluar me veprat e tyre, me sjelljet e tyre, me besimin e tyre, me vendosmërinë e tyre, me sinqeritetin e tyre nga njerëzit e tjerë. Andaj ata janë shembuj për besimtarët se si duhet të jetë i vendosur besimtari në besimin e tij. Si duhet të jetë i vendosur besimtari përballë fitneve, joshjeve të ndryshme të kësaj bote, përballë sprovave dhe fortunave të sprovave të ndryshme me të cilat ballafaqohet njeriu me imanin e tij në këtë botë, sepse është një ligj i Allahut subhanahu wa taala që të sprovohet vendosmëria, besimi, sinqeriteti, durimi i njerëzve. Andaj, ne e kemi shembulltyrat më të mira, më dhëmë për të parë se si praktikisht pejgamberët janë, kanë menaxhuar problemet e ndryshme në këtë botë dhe i kanë të kaluar sprovat e ndryshme me sukses. Kjo dituri, pra të kesh dituri për tauhidin, ta njohësh Allahun subhanahu wa taala, të njohësh emrat e tij, ta njohësh përsosurinë Allahut subhanahu wa taala, është ajo që ka shkaktuar atë besimin e paluhatshëm të profetëve të Allahut subhanahu wa taala në zemër. Kjo është ajo dituria që ka shkaktuar frikën dhe përkushtimin dhe Allahut subhanahu wa taala. Kjo dituri është faktori kryesor që ka shkaktuar atë adhurimin e madh që e kanë bërë pejgamberët Allahut subhanahu wa taala, si dhe respektin, frikën dhe madhërimin që e kanë bërë Allahut subhanahu wa taala. Për arsye se dihet një rregull, siç kanë thënë dietarët e gjeneratave të para të muslimanëve. Sa ai i cili më së miri e njeh Allahun, ai më së shumti i frikohet atij. Si ka mundësi që ti t'i frikohesh dhe t'kesh respekt, dhe t'kesh frikë respekt dhe devotshmërinë ndaj dikujt që nuk e njeh? Si ka mundësi? Andaj, sa më shumë që e njeh Allahun, aq më tepër shtohet bindja tek ai. Aq më tepër shtohet sinqeriteti, aq më tepër shtohet ibadeti, adhurimi, aq më tepër shtohet, më thon, devotshmëria në përgjithësi. Prandaj ne duhet të mundohemi që në këtë pikë të marim si shembulltir profetet Allahu subhanahu wa taala. Të mundohemi ta njohim Allahun, sepse kjo është një çështje, do të thënë që ata kanë qenë shumë një çështje e cila ka qenë shumë e theksuar te pejgamberi Allahu subhanahu wa taala dhe për këtë do të përmendim disa shembuj nga ajetet kuranore se ata kanë pas dituri, kanë pas një dije e cila i ka shtyr dhe i ka lëvizur ata drejt punëve të mira dhe i ka bërë ata të paluhatshëm, të vendosur, të sinqertë, të devotshëm, adhurues të mëdhej të Allahut subhanahu wa taala. Për atyra ajeteve do të veçojmë disa prej tyre. Në surën Maryam ajeti 43 thot Allahu subhanahu wa taala. Tregon për Ibrahimin alayhiselam, i cili me këto fjalë është drejtuar babait të tij. Thot Allahu subhanahu wa taala, pra tregon për Ibrahimin e saj. Ja ebeti, inni qëtë gjaëni min el ilmi ma lem jëtike, fëtëbiëni ehdike siratam sëvija. O babajim, mua më ka ardh një dituri, që ti s'të ka ardh, nuk e keti. Në me thonë, ajo dituria se kush është Allahu në realitet, që ka meriton Allahu subhanahu wa ta'ala prej nesh, cilë është obligimi yn karshia ti.
Në thënë, ata e kanë njohët Allahun subhanahu wa ta'ala shumë mirë. Pejgamberi Allahu subhanahu wa ta'ala e kanë njohur Allahun subhanahu wa ta'ala shumë mirë. Dhe i thot Ibrahim alayhis salam babait të tij, o baba im, mua më ka ardhur një dituri që s'ka ardhur ti. Andaj më ndiq mua, unë do të udhëzoj në rrugën e drejtë. Pra Ibrahim alayhis salam paska pas një dituri që nuk e kanë pas të tjerët. Dhe kjo është ajo dituria që Ibrahim alayhis salam e ka bërë ummet në vete. E ka bërë besim drejt. Në disa rrethana ku të gjithë njerëzit kanë qenë kundërshtar të tij. Udhëheqës dhe të udhëhequr. Mbretër, diktator, të gjithë kanë qenë kundërshtar të tij. Thonë ai ka qenë ummet në vete, ka qenë imam, ka qenë prijes, ka qenë i vendosur. Thonë shkaku i kësaj diturie që ka pas. Andaj ne duhet të mundohemi që në këtë çështje të mësojmë se kush është Zoti i. Është shumë më rëndësishme ta njohësh Allahun subhanahu wa taala, sepse atë sigurisht më mirë do ta adhurosh. Më i ndëgjueshëm ndaj tij do të jesh. E kështu me radhë. Ndërsa për Jakubin alayhis salam, Allahu subhanahu wa taala në Kur'an thot në surën Yusuf, ajeti 68. Thot për Jakubin alayhis salam, wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu walakin akthara an-nas la ya'lamun. Jakubi ishte njëri që kishte dituri, nga jo dituri që ne jam suam ati, thëtë Allahus më tëra. Ajo është njohja Allahus më në huatëra, njohja e madhëris Allahus më në huatëra, njohja e emrave të bukur të Allahus më në huatëra, njohja e cilësive të përkryere të Allahus më në huatëra. Wa innehu le dhul ilmin lima allemna. A e ishte njeri që kishte dituri nga jo që ne jam suam. Walakin e këthara nësi la ja alemun, mirë për shumica e njerëzve nuk e din. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala në Kur'an përmend fjallën e Jakubit a.s. me cilët a i u drejtua bive të ti. Thot në surën Yusuf ajeti 96, të regon Allahu subhanahu wa taala se Jakubi a.s. ka thënë, Kale, elem e kullekum inni a'lemu min Allahi ma la ta'lemun? Ju tha bive të ti, a nuk ju kam thënë unë se unë e di nga Allahu? Ato që ju nuk e dini. Këtë e tha Jakubi a.s. kur ja solën këmishën e Jusufit a.s. dhe ju këthyje shikimi. Edhe ai e dinte se nga butësia Allahut, mëshira Allahut subhanahu wa taala ishte që do të thonë ajo që do t'ja largonte atij dëshpërimin dhe pikëllimin. Dhe ky besim në kjo njohuri që e kishte ai për Allahun subhanahu wa taala ishte ajo që ja kthej atij Jakubit alayhis salam shikimin. Për dallim prej bive të tjerë, vëllezërve të Jusufit alayhis salam, të cilët besonin se nuk ka shpresë më për Jusufin alayhis salam. Mirë po shpresat e Jakubit alayhis salam, duke e njohur Allahun, nuk kishin përfunduar, nuk kishin ndalur. Ai ishte ndalë, domethënë së shpresuari tek Allahu subhanahu wa taala që ta takoj me birin e tij të dashur, Jusufin alayhis salam. Allahu subhanahu wa taala në surën Araf, ajeti 62, tregon për Nuhin a.s. i cili ka thënë popullit të ti, u bellighukum risalati rabbi, wa ansahu lekum, wa a'lemu min Allahi ma la ta'lemun. Nuhi a.s. i cili një kohë të gjatë prej 9 shekuje gjysëm, që kishte bërë thirrje në rrugt Allahu s.w.t. I kështë e thënë popullit e ti. Unë i kumtoj mesajët e Zotit tim deri të kju, dhe juve ju këshilloj, dhe e di kam dituri nga Allahu për atë që ju nuk e dini. Atë që ju nuk e dini. Unë e njohë Allahun dhe më ka dhënë një dituri që ju nuk e dini. Dhe me thënë, pengamberet Allahu subhanahu wa taala janë shembuj të ajeteve kuranore, se si Allahu subhanahu wa taala i ka dalluar pejgamberët me një njohuri dhe dituri për Allahun
e cila është faktori kryesor që i ka lëviz këta profetë Allahu subhanahu wa taala me veprat e tyre madhështore. Dhe me thënë, unë e di nga Allahu subhanahu wa taala, nga cilësit Allahu subhanahu wa taala, fuqin Allahu subhanahu wa taala, dënimin Allahu subhanahu wa taala që u bën kundërshtarëve të tij, atë që ju nuk e dini, dhe e di se fundi do t'ju takoj të devotshmëve. Kur ka thënë pra Nuhi a.s. u bëllëgu hum risalati rabbi, wa ansahu lakum, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, unë i kumtoj mesajët e Zotit tim deri të kjo, dhe ju këshilloj juve dhe e di pre Allahu të kam këtë dituri, atë që ju nuk e dini, pra unë e di se atë që ka urdhruar Allahu subhanahu wa ta'ala, e njoh cilësitë Allahut, e di fuqinë Allahut, e di se si dënon Allahu subhanahu wa ta'ala kundërshtarët e tij dhe e di se fundi ju takon të devotshmëve. Tan këtë janë kuptimi i fjalëve të ajetit kuranor në surën Araf ajeti 60. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala tregon se Nuhi alayhis salam i ka thënë popullit e tij: "Qale ya qaumi, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi fa'ummiyat alaykum an nulzimukumuha wa antum laha karihun." Fa o popullim, çka mendoni nëse unë kam argumente nga Zoti im të qarta, bejine, do të thon argumente të qarta, dhe ai më ka dhënë mua mëshirë, ai më ka dalluar, më ka dhënë udhëzimin, më ka dhënë imanin, më ka bërë pejgamber. Fa'ummiyat alaykum, gjera që për juve janë të panjohura. A thua vallë, ne do t'ua detyrojmë ato përderisa ju i urreni? Thot Allahu subhanahu wa taala për pejgamberin e tij të zgjedhur Salihin alayhi salam, i cili i është drejtuar me këto fjalë popullit të tij. Qale ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan faman yansuruni min Allahi in asaytuhu fama taziduni ghayra takhsir. Pra surën Hud ajeti 63 tregon Allahu subhanahu wa taala për Salihin alayhis salam, i cili ka thënë: o popullim, çka mendoni nëse un ju tregoj juve se kam argumente të qarta nga Allahu, ai ka pas një dituri të veçantë nga Allahu subhanahu wa taala, që është shpallja, që është njohja e Allahut, që është njohja e tauhidit, njohësia e Allahut subhanahu wa taala, njohja e ligjeve të Allahut në tokë, njohja e asaj se si Allahu subhanahu wa taala i ndihmon robërit e tij të devotshëm dhe i dënon të padëgjueshmit. Pra, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, nëse unë kam argumente të qarta nga Zoti im, kam një dituri, kam një informacion që ju nuk e keni. Wa atani minhu rahme, dhe i më ka dhënë mua mëshirë për vetes e ti, sepse e ka udhëzuar, e ka bërë pejgamber. Faman yansuruni min Allahi in asaytuhu, kush mund të më ndihmoj prej jush nëse unë e kundërshtoj Allahun? Fama taziduni ghayra takhsir, ju nuk mund ta shtoni, nuk mund të më shtoni asgjë tjetër përveç se humbjes. Vetëm këtë mund ta bëni. Pastaj Allahu subhanahu wa taala në surën Hud ajeti 88 tregon për Shuaibin alayhis salam, i cili i ka thënë popullit të tij: "Qale ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha ma stata't wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib." Që thot, tha: o popullim, Shuaib asan, çka mendoni nëse un kam argumente të qarta nga Zoti im dhe ai më ka dhënë mua një furnizim të mirë dhe un nuk dëshiroj ta bëj atë nga e cila juve ju ndaloj, s'do ta kundërshtoj fjalën time me veprat e mia. Unë e dua vetëm përmirësim, aqë sa ka mundësi, mes të datë. Wa ma taufiqi illa billah, e suksesi im është në dorë të Allahu subhanahu wa taala. Alehi tawakkaltu wa ilehi
u nip, te ka i mbështetëm dhe ka aji drejtohem, kthehem dhe pendohem u nip që është i nabe. Nga nga tjetër, në shumë vejnë e kuran, për sidomos për qëmë në surën Kehf, Allahu subhanahu wa ta'ala të regon për Musajn a.s. që ishte një prej pejgamberëve dhe më të zgjedhur të Allahut të madhruar. I cili, kur kuptoi se ekziston të mbi faqen e dheut një njeri më i ditur sa ai, kërkoi që të takohet me ta, me Khidrin a.s. Etjen e ti për këtë dashuri ndaj, kësaj diturie nuk e shuajti, më dhënë vetëm ma atë që Allahu, subhanahu wa ta'ala, i kështë dhënë për dëshironte që edhe më te për të mësaj. Andaj është i njohur tregimi Musajt a.s. që është përmendur në surën Kehf, surë kjo që lexohet çdo të gjumë, është përmendur dhe më dhënë udhëthimi i tij që ka bërë për çka? Për të shkuar dhe për të mësuar te Hidri a.s. Për ta njohur Allahun edhe më mirë, subhanahu wa ta'ala. Dhe çka i tha kur e takoj? Kale lehu Musa, hel et tebi uke, ala en tu allimeni, mimma ullim të rushda, tha Musa e sami, tha Hidrit, a.s. Për cilin, si pas mendimit më të sakt, dhe djetarve, thuat se ka qenë pengamberi Allahut, gjithashtu. Në thanë, ka qenë pengamberi Allahut, subhanahu, më tala, sepse ka sinjale që vërtetojnë se Hidri a.s. ka qenë pengamberi Allahut. I ka thënë Musaj a.s. Hel et tebi uke, ala en tu allimeni mimma ullim të rushda, atë të ndjek, a ban të të pasoj, të të ndjek, në mënyrë që të më mësosh, nga ajo që ti e mësuar, prej punëve, prej udhëzimit, a mund të të ndjek, dhe të marrë prej teje dituri, nga e dituri që ti e mësuar, për çështjet e udhëzimit. Më thon, kjo është ajo dëshira që duhet ta ketë secili besimtar, ta njohë më mirë Allahun Azza wa Jall. Sepse kjo është, më thon, një faktor shumë i rëndësishëm i cili do të lëvizë ty drejt punëve të mira, drejt adhurimeve, drejt devotshmërisë, drejt sinqeritetit, përkushtimit, lutjes, madhërimit Allahut Subhanuhu ve Teala, e kështu me radhë. Ndërsa për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Allahu subhanahu wa taala tregon dhe e ka urdhëruar se i ka thënë atij. Siç është në surën En'am, ajeti 57. Thotë Allah, "Qul thuaj, thuaj o njerëzve, inni ala bayyinatin min rabbi wa kadhabtum bihi ma indi ma tasta'jiluna bihi in al-hukmu illa lillah yaqussu al-haqqa wa huwa khayrul fasilin." Thuaj, unë kam argumente të qarta nga Zoti im, që ju e keni përgënjeshtruar ata. Unë nuk kam në dorën time ata që ju e kërkoni me nxitim. Gjykimi takon vetëm Allahut. Ai tregon të vërtetën dhe ai është sqaruesi dhe ndarësi i punëve në mënyrën më të mirë. Prandaj kur një rast pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u bëri disa lehtësime sahabëve, shokëve të tij, u bëri disa lehtësime, disa gjëra i bëri në mënyrë që ta kuptojnë sahabët se kjo është e lejuar ta bën. Është e lejuar ta bëjnë dhe ta praktikojnë sahabët. Disa than sikur u tërhoqën nga ajo, nuk deshën, e pan si një vepër jo shumë të hijshme. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ma balu aqwamin yatanazzahuna 'ani shay'i asna'uhu." Që është puna me disa njerës të cilat tërhiqen dhe nuk e bën një vepër të cilën unë e bëj, e konsiderojnë si të pahishme, nërsa unë e bëj atë, fa wallahi, inni le a'lem hum billah, pasha Allahun, unë jam më i dituri për e tyre për Allahun, unë mësë mirë e njëhë Allahun së panë tala, wa ashaddu hum lehu khëshje, dhe aji që mësë te për mi frigohëm ati, andaj, lëtë mësë mundohë dikush që të regohet më i devoqëm, sepse unë e njoh më mirë Allahun. Dhe më tepër, më thon dhe më tepër i kam frikë atij.
Kjo është ajo që e kanë pas pejgambert Allahut subhanahu wa taala dhe që duhet ne të mundohemi të arrijmë. Nëse nuk mund të arrijmë sa e kanë pas atë dituri ata, nuk do të thonë që duhet ta lëm, nuk do të thonë që duhet ta lëm kryesisht, por të mundohemi që sa më tepër ta njohim Allahun subhanahu wa taala. Për gjurmëve kryesore, rezultate ose fryteve kryesore që i ka dhënë kjo dituri e pejgamberëve që kanë pas për Allahun subhanahu wa taala, është madhërimi dhe frikë, respekti dhe edukata që kanë pas Allahun për Allahun subhanahu wa taala, me Allahun subhanahu wa taala, gjë për cilën ne duhet t'i marrim pejgamberët si shembulltira në këtë pikë dhe duhet që të mundohemi edhe ne të kemi të njëjtën frikë, respekt dhe devotshmëri ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pra kjo dituri është ajo që e nxit frikë, respektin dhe edukatën me Allahun subhanahu wa taala, një çështje kjo për cilën do të flasim në pjesën e dytë të këtij emisioni. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi, wa man wa ala. Të ndëruar shikues, rikthehemi në studio për të vazhduar emisionin tonë që ka të bëjë me marrjen e pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala si shembulltir në njohjen e tyre që kanë pas për Allahun subhanahu wa taala dhe rezultatet dhe fritet që i ka dhënë kjo dituri e tyre në jetën e tyre, të themi në jetën e tyre të fetare, dhe me thonë, në ibadetet e tyre, në adhurimin e tyre, në edukatën e tyre që kanë pas me Allahun subhanahu wa taala, frikë, respektin që ka pas me Allahun subhanahu wa taala, e kështu me radhë. Ajo që dallohet shumë, dhe me thonë, nga qëndrimet, fjalet dhe sjellet e pejgamberëve të Allahut që janë përmend në Kur'an, është megjithëse ata kanë qenë shumë afër Allahut subhanahu wa taala, kanë qenë të devotshëm. Kjo afërsi që ua ka mësuar Allahu subhanahu wa taala ta kenë profetët me krijuesin, kjo nuk i ka bërë ata të, më thënë, të tërhiqen dhe të mos përfillës ndaj adhurimeve, sepse Allahu i ka dasht, i ka udhëzuar, i ka ndihmuar, i ka përkrahur. Përkundrazi, kjo afërsi që e kanë pas me Allahun subhanahu wa taala, kjo u ka shtuar edhe më tepër madhërimin që e kanë bërë Allahut subhanahu wa taala. Dashurinë ndaj Allahut, frikën ndaj Allahut subhanahu wa taala, frikë, respektin ndaj Allahut subhanahu wa taala, e kështu me radhë. Mund të marrim disa shembuj për ta vërtetuar këtë. Edukatën e lartë dhe respektin e lartë dhe frikë, respektin dhe devotshmërinë që e kanë pas ndaj Allahut subhanahu wa taala. Nga vjen kjo? Kjo ka ardhur nga dituria që e kanë pas për Allahun. Nuk mund të ketë atë shumë frikë, respekt ndaj krijuesit ai i cili nuk e njeh. Dhe zakonisht njerëzit të cilët nuk kanë frikë për Allahun subhanahu wa taala janë ata të cilët nuk e njohin. Andaj ne i kemi shembulltyra profetët Allahut subhanahu wa taala në atë se si duhet të njohim Allahun, të njohim emrat e tij, të njohim cilësitë e Allahut, të njohim ligjet e Allahut subhanahu wa taala, të njohim premtimet e Allahut subhanahu wa taala, që u ajep besimtarve, kërcnime që Allahu subhanahu wa taala u ajep atyre të padëgjueshmeve kështu me radhë. Kjo njohuri, më thënë, kemi nevojë shumë për këtë njohuri, dhënë të ndalemi dhe të ta mësojmë në librin Allahu dhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të marrim si shembull lutjen që Nuhi alayhis salam ia bëri Allahu subhanahu wa taala për djalin e tij. Është përmendë, më thonë, dihet nga historia e pejgamberëve se Nuhi alayhis salam, njëri prej djemve të Nuhit alayhis salam, u tregua mosbesimtar dhe atë e përfshiu tufani, më thonë vërshima e madhe që ndodhi në kohën e Nuhit alayhis salam. Dhe Nuhi alayhis salam e luti Allahun ashtu siç tregon Allahu subhanahu wa taala në ajetet koranore, në surën Hud, ajetet 25 deri në 47. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa nada Nuhun rabbahu fa qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haq wa anta ahkamul hakimin." Allahu subhanahu wa taala i paturnuar Nuhin alayhis salam që të ndërtoi anijen. Ta them këtë pastaj do ta përkthej ajetin kuranor. Dhe i pat premtuar se do ta shpëtoj, më thonë pat paralajmëruar për tufanin, dhe i pat premtuar se do ta shpëtoj familjen e tij dhe besimtarët.
Dhe thot Allahu subhanahu wa taala, wanada Nuhun rabbah. Dhe Nuhi e thirri Zotin e tij, i bëri lutje. Fa qala rabbi, fa Zoti im, inna ibni min ahli, inna ibni min ahli. Djali im, fjala është për djalin e tij i cili nuk i besoi. Është nga familja ime. Wa inna wa'daka al-haq, dhe premtimi i të është i vërtet, nuk mund të jetë ndryshe. Wa anta ahkamul hakimin, dhe ti je më i urti nga të gjithë. Ti je më i urti nga të gjithë. Këtu është shumë interesant, se Nuhi a.s. është për e lutë Allahun subhanahu wa taala për djalin e ti cili nuk pranoi që të hipte, dhe me thonë, në anije me babajin e ti. Dhe këtu është situata që ai të thotë, o Zot, ti je falës dhe mëshirues. Nuk tha kështu Nuhi a.s. Tha, ti je më i urti nga të gjithë. Ti je më i urti. Ti në atë që e cakton dhe e vendos, ka një urtësi të thellë që në njëherë njerëzit e dinë, në njëherë nuk e dinë. Allahu tha, kale ja Nuhu, innehu lejse min ehlik, innehu amelun gajru saleh. I tha Allahu, o Nuh, ai nuk është nga familja jute. Ai nuk ban pun të mira. Fela tes elni ma lejse leke bihi ilm. Mos më lutë për diçka për cilën s'ke dituri. Inni a idhuke en të kune min el gjahilin. Unë të këshiloj që të kesh kujdes të mos bëhesh nga ignorantët. Nuhi a.s. tha, kala rabbi inni a udhu bike en es eleke ma lejse li bihi ilm. Wa illa të gëfirli wa të rhamni e kum min el khasirin. Tha, Zotim, unë kërkoj strehim të këti, që mos të kërkoj për te, mos të të lusë, për gjera për cilat nuk kam dituri, nëse ti nuk më falë, o Zoti im, dhe nuk më më shiron, unë do të jem për të humbërve. Shikoni këtë lutje dhe këtë edukat të larë që Nuhi a.s. të rekom dhe Zotin e ti. Nuhi a.s. Pra, kër i thotë, Zoti im, ti më premtove se të ta shpëtojsh familjen time, djali im është për familjes time, ndërsa ti e më i urti nga të gjithë urtët. Pse nuk tha Nuhi a.s. ti e mëshirues, ti e falës o Zot, falë edhe djalin tim, sa është nga familja ime, megjithse nuk më ka besuar. Jo. Nuhi a.s. e dinte fare mirë se kush është krijuesi i tij. Nuhi a.s. e di se çdo gjë që cakton Allahu subhanahu wa taala është më urtësi. Dhe nuk tha ti e falës dhe mëshirues o Zot, më fal mua. Fale birin tim. Nuk tha fale birin tim, mëshiroje. Po ti e më i urti. Nga se Nuhi a.s. ka dituri para prake që e bën ata të besoj se Allahu subhanahu wa taala gjithë çka që cakton është me një urtësi, është me një urtësi të thellë. Caktimi i Allahu subhanahu wa taala ishte, më thënë caktimi i Allahu subhanahu wa taala ishte që djali i Nuhit të mos e pranoj thirrjen e babait të tij, dhe ai të shkonte, më thënë, bashkë me të gjithë ata që u dënuan me tufan, me vërshimën e madhe. Kjo është e para. Pra përdorimi në fund të lutjes, përdorimi e emrave përkatës të Allahu subhanahu wa taala, tregon se sa mirë e ka njohur Nuhi a.s. krijuesin e vet, Allahun subhanahu wa taala. Kjo është e para. Pra arsye se nuk është, në fund nuk ka qenë situata për me kërku mëshirë, por se situata ka qenë kur e ka bërë këtë lutje Nuhi a.s., se ta ka qenë është mi u dërzu Allahu subhanahu wa taala. O Allah, ti më premtove se ta shpëtosh familjen time. Djali im është prej familjes time, megjithse nuk më ka besuar, ndërsa ti je më i urti. Prandaj unë ti të dërzohem. Ti të dërzohem o Allah, sepse ti je më i urti dhe gjithçka që ke caktuar është për një urtësi të madhe. Tjetra në fund çka i thot? Thot: "Wa illa taghfirli", pasi që e bëri këtë lutje, në fund, Nuhi a.s. i tha, Kale Rabbi, inni a hudhu bike, en es e leke ma lejse li bihi ilm, wa illa të gëfili, wa të rhamni, e kum min el khasirin. Zotim, unë kërkojmë brojtjen tënde që mos të të lusë ti për gjera për cilat nuk kam dyturi, dhe nëse ti nuk më falë, dhe nuk më mëshiron, unë dhe t'jenë për të humbërve. Allahu Akbar. Nuhi a.s. i thëtë këto fjalë, a i cili 950 vite i thiri njerëzit për të besuar Allahun, për të udhëzuar në rrugën e drejtë,
për të adhuruar vetëm Allahun, për të braktisur idhujt e ndryshëm të cilët populli i ti adhuronte. Nuhi a.s. i cili u ballafaqua me sprova të ndryshme, me tortura të ndryshme, me nënçmime dhe fyerje të ndryshme, për hir të Allahut subhanahu wa taala. Këtë periudhë të gjatë kohore dhe kur i lutet Allahut, i thotë: "O Allah, nëse ti nuk më fal dhe nuk më mëshiron, unë do të jem prej të humbërve." Çfarë modestie është kjo? Çfarë vetmohimi është kjo? Çfarë mësimi është kjo për ne? Ne duhet këtu të ndalemi dhe të meditojmë. Të mos themi, unë falem, si ka mundësi që Allahu të më sprovoj me këtë sprov. Të mos themi, unë nuk bëj gjunahe, filan, si ka mundësi, une që 5 viti jam udhëzu, une kam këtë bagazh të veprave, të mos mendoj dikush se me veprat e ti, ai është i siguruar nga dënimi Allahut. Ai është i panvarur nga mëshira Allahut. Ai është i panevojshëm nga fali Allahut, nëse ti kështu mendon, ti nuk je në udhën e pejgamberëve të Allahut. Andaj kujdes, çdo njeri i cili ka bërë një punë të mirë, të mos mendoj se ai është i panvarur për falin e Allahut, të mos mendoj se është i panevojshëm për mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Shikoni këtë edukat të pejgamberit Allahut Nuhit alayhis salam, i cili thotë: "O Zot, nëse ti nuk më fal dhe nuk më mëshiron, unë do të jem prej të humbur, O Zot." Nuhi alayhis salam, i cili gjith atë aktivitet, atë lodhje, e ka dhënë në rrugën Allahut subhanahu wa taala. Çka tregon kjo? Tregon për frikë, respektin, edukatën e lartë dhe madhërimin që pejgamberët Allahut ja kanë bërë Allahut subhanahu. Si rezultati njohurisë që kanë pasur për krijuesin e tyre. E çka mund të themi për ne që nuk kemi dhënë atë kontribut që e japim pejgamberit Allahut. Nuk kemi punuar atë sa punojnë ata. Nuk kemi adhuruar Allahun atë sa e kanë adhuruar ata. Dhe në fund mendojmë se do të shpëtojmë nëse nuk na falë Allahu dhe nuk na mëshiron. Andaj, duhet që këtë frikë, respekt, këtë dashuri, këtë edukat të lartë që e kanë pas pejgamberit Allahut dhe lidhshmëri me Allahun subhanallahu, mundohemi ta përvecojmë edhe ne. E ngjashme me këtë është edhe ajo lutja që kanë bërë Ademi dhe Hava alayhimussalam, thonë prindrit e njerëzimit, të cilët kanë thënë: "Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin." Thanë: "Zoti in, ne i bën zullum vetvetes, i kemi bërë padrejtësi vetvetes. Nëse ti nuk na fal dhe nuk na mëshiron, ne do të jemi prej të humbërve." Gjithashtu lutja e Ibrahimit a.s. është një prej lutjeve ku shihet qartë respekti, edukata dhe devoqëmëria që e ka ndaj Allahu subhanahu wa taala, dhe lidhshmëria e zemrës së tij me Allahu subhanahu wa taala. Allahu tregon për lutje që ai ka bërë. Ka thënë pra në surën Shuara, prej ajetit 82 deri në ajetin 89, tregon Allahu subhanahu wa taala se si është lutur ai: "والذي اطمع ان يغفر لي خطيئتي يوم الدين." Zoti është ai tek i cili unë i kam varur shpresat e mia që të më fal gabimet ditën e Kiametit. Allahu Akbar. Ibrahim alayhis salam, babai pejgamberve, babai besimdrejtëve, i cili ishte ummet në vete, i cili ishte fuqishëm në thënien e të vërtetës përpara çdo kujt. Thot Zoti im është ai i cili i kam varë shpresat e mija që të mi falë mëkatet e mija ditën e kiametit. Rabbi hebli hukmen wa elhekni bis salihin. O Allah, më jep pushtet dhe më bashko me njerëzit e devotshëm, si kur ai nuk është prej të devotshme. Elhekni, më bashkan gjithë mu më ata të devotshmit. Wa gjalli lisane sidqin fil akhirin dhe më bën prej të sinqerteve të të dhonshmit. Waj'alni min warathati jannati an-na'im. Dhe më bën prej atyre të cilët do ta trashëgojnë xhenetin e begatshëm. Waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Dhe falë babain tim sa ishte nga të devijuarit. Wala tukhzini yawma yub'athun. Dhe mos më poshtëro ditën kur do të ringjallemi. Yawma la yanfa'u malun wala banun. Ditën kur nuk të bën dobi pasuria dhe fëmijët, illa man atallaha biqalbin salim.
përpos ati që vjen tek Allahu me zemër të shëndosh. Kjo është ajo lutja në të cilën shihet devotshmëria, frikë, respekti dhe edukata e lartë që e kanë pasur për pejgambert Allahu subhanahu teala me Allahu. Jo të themi, si ka thonë pejgambert, më thuni, Allahu subhanahu teala, Allah, falem ti nëse do. Të shtjesh i vendosur, i përkushtuar, ti përgjërohesh Allahu subhanahu teala me lutjet e tua, të insistosh. Shikon njerëzit e devotshëm se si janë lutur Allahut subhanahu wa taala. Kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kështu na ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që ti lutemi Allahut të madhruar. Andaj pejgamberi sa më mëson Ebu Bekr radhiyallahu anhu. Muhamedi sa më mëson Ebu Bekr radhiyallahu anhu që në fund të namazit ta themi këtë lutje. Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ebu Bekri, njeriu më të mirë të umetit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili është njeriu më i devotshëm dhe më i mirë një Allahu subhanahu wa taala, e mëson ti thot këto fjalë. Kjo është edukat me Allahun. Varshmërinë të tregosh robrin tënd ndaj Zotit, nevojën që ke për Allahun subhanahu wa taala. Kjo është esenca e ibadetit. Esenca, shpirti i adhurimit është të tregosh se ti ke nevojë për faljen e Allahut. Mos mendo se nuk ke nevojë për faljen e Allahut. Pra në fund të namazit përpara se të japim selam, është sunet, pra preferohet që ta themi këtë lutje: O Allahu im, unë i kam bërë vetvetes shumë padrejtësi, shumë zullum. Më thon me gjunahe, fjalash. Mirë po, mëkatet nuk i fal as kush tjetër përpos teje. O Allah, më fal mua, më fal mua me një falje nga ana jote. Faghfir li maghfirat e mine. Warhamni dhe më mëshira, se vërtet ti je falës i madh dhe je mëshiruesi i madh. Andaj kur ti themi këto lutje, kur ti themi këto lutje profetike, të ndalim edhe të mendojmë pak për kuptimin e tyre. Të ndalim edhe të mendojmë për kuptimin e tyre. Dhe të mundohemi që ti marrim shembull në jetën tonë, në adhurimin tonë, në besimin tonë në përgjithësi, këto fjalë dhe këto raste të njerëzve më të zgjedhur, pejgamberve të Allahut subhanahu wa taala.